Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Nuk konsumoj asgjë përveç rrushit për tre dit, ajo që i ndodhi e pa fjallë. Pastrimi trupit dhe një djetë bazuar në rrush janë një zakonisht të popularizuara, por shumë për e tyre ndalim vetëm duke pire e er pasere këtë pije me uj dhe pimet mjekësore në të cilat gjyte trushit të tjerët zgjedhin versione radikale të kësaj djete, kështu që mund të hanë vetëm rushin për tre javë, i cili mund tjetë jashtë zakonisht i rezikë shumë për shëndeti. Por qëfar ndodh me trupin tuaj nëse zvëndësoni të gjitha ushqimet me rush, dhe atë duhet të bëni këtë në djetën të Përdorimi i rushit në shëndet ka një larmi të gjërë për benefitet e ti, Përëndaje edhe njësër ekspertësh e konsiderojnë atë si një zgjidhja eficiente, por gjithmonë duke konsumuar nga pak ushqimet të tjera. Rushi i bardhë dhe rushi i zi mund të konsumohen pa problem. Në ditët e partë të detoksifikimit të rushit, ju do të vini re se do të keni ndjesi urije më të qartë se më parë. Mendoni se mund të keni uri më të madhe dhe gjithashtu rushi mund të ndikoj në shëndetin tuaj. Ju jo mund të keni ndryshime metabolizmi të metabolizmit tuaj nëse vendosni që të planifikoni dietën tuaj vetëm në konsumimin e rrushit. Gjithashtu qelizat tuaj do të shumë fishohen dhe kështu do ta keni më të lehtë për të larguar proceset inflamatore të organizmit. Në ditën e tretë, rrushi mund të ndryshojë gjithçka në dietën tuaj. Nëse nuk konsumoni asgjë përveç rrushit, mund të keni ndikime e para të plota në lëkurë që do ta keni atë më të pastër dhe më të shëndetshme. Ajo mund të preferohet gjithashtu edhe me përdorime të ndryshme, benefiteve që farat e rrushit do t'i hapin për stomakun tuaj, si dhe do të plotësojë në gjithashtu ndjesinë e ngopjes. Por gjithmonë duhet të bazoheni edhe në përpjekje shkencore për të arritur nëse trupi juaj mund të përballojë një dietë të tillë vetëm duke konsumuar rrush por nëse e përfshinja rrushin në tjetën tuaj rrushqimore, do të keni një sërvler ashtë të mdha për organizmin tuaj. Një studimi kryer nga Universitetet Angleze ka të reguar së ngrënja e rrushit mund të shtoi dhejë në 5 vita jetë duke parëndaluar një sërë sëmundjesh kronike që mund t'i kaploj në shëndetin tuaj. Ato përmbajnë në gjithashtu antioksidant që mund të zvogëloj në rezikun e sëmundjeve të zemrës dhe tumoret. Konsumimi i rregullt i rrushit mund të luftojë gjithashtu efektet e këqija të ndyrës së pashëndetshme, pasi mund të ndihmojnë në eliminimin e yndyrnave dhe sheqernave nga ushqimet e përpunuara që hani. Në një sër eksperimentesh, të cilët personat që ushqyen me një dietë me yndyrë të lartë dhe konsumojnë zakonisht dietë perëndimore, ju dha gjithashtu një shtesë ditore me pluhur rrushi, ekuivalente me një pjatë të vogël me fruta. Rezultatet të reguan se personat të cilët morën rrush në djetën e tyre ushqimore, patër pa një sërë vlerë ashtë të mira për organizmin e tyre. Ulluntime zbuluan gjithashtu se rrushi përmërson funksionat e nervave dhe mbron nga sëmundja Alzheimeri. A gjithashtu mund të kjetë efekte pozitive në sjedhje në një urive, gjithë që të regon dëmtimin dhe shqetsime dhe tjera të ekstremitetit të lartë të presionit. Rezultatet të reguan aftësine e rushit për të reguluar shprejhje e gjeneve, për të parandaluar dëmtimet oksidative, për të nëzitur ndryshimet metabolike të acideve e ndyrore, për të përmirësuar gjendjen e një mëlqie të ndryshme dhe për të zgjatur jetën kur dikush vuan nga këto problemet të larta. Rushi është një përbërës kryesor që mund të përfshjet pa probleme në djetat tuaja ushqimore. Ajo është të pasur me ushqyës dhe antioksidantë, që i bëjnë shumë mirë shëndetit. Përfitimet kërësore të rrushit janë vitaminat që a i përmbanë, kërësisht vitamina C dhe vitamina K. Një filxan me kokra të rrushit do të përmbaj 27% të dosës rekomanduar ditore të vitaminës C dhe 28% të vitaminës K. Si pas të dënave për më tepër rrushi është i pasur edhe me vitaminën B6, fiber, kalium, mangan dhe antioksidat. Këto të fundit ofrujnë mbrojtje për organizmin ndaj sëmundjeve si diabeti dhe sëmundje të zemrës. Rushi është shumë i shëndetshëm për ofrimin e një zemre të shëndetshme. Disa prej përbërësve të shumë të të këti frutit të verës që prodohet për ti ofrujnë mbrojtje kundër sëmundjeve të zemrës. Ka studimet të cilave u referohemi që konfirmojnë se rushi ndihmon në ullir tensionit të gjakut dhe kolesterolit. A i do të ofrojnë mbrojtje kundër diabeti. Do nëse rushti është një frut me përbërje të lartë të shqeqerit, a i ka të ulta të indeksit të glicemis. Ekspertët thonë se përbërsti bimor të ti e mbrujnë organizmin nga rritje e shqeqerit në gjatë. Gjithashtu dhe të ofroj një mbrojtje më të mirë për shqikimi. Përbërsti bimor të rushti, si që në rezervator, lutein dhe zea ofrojnë mbrojtje për sytë nga disa prej së si përdja e syrit ose dhe glaukoma rrushi ka vlera edhe për shëndetin e kockave. Për bërësit bimor që gjëndën të rushi dhe minerale si kalciumi, magnezi, kaliumi, fosfori, mangani, janë të dobishëm në shëndetin e kockave. Këto minerale gjëndën të rushi dhe kanë efekte mbrojtëse për tuaja, andaj mund të ofrojnë në shumë benefite. Gjithashtu është e mirë kundër bakterjeve dhe infekcionave. Vitamina dhe mineralet që përmbanë rushi janë të dobishme për sistemin imun, dhe e pa hisin atë me mekanizmat të dur që mbrojnë ndaj infeksioneve dhe bakterieve. Gjithashtu rrushi ka vlerat të mëdhaja dhe për jetë gjatësin. Rezervat që përmendu me lartë aktivizohen gjënë që nga dalësoj në plakje dhe nëzisin jetë gjatësin e një rio. Gjithashtu është i mirë kundër inflamacioneve kronike. Inflamacioni kronik lua një rol kryesor në zhvidhimi në sëmundjeve kronike, si që në sëmundjit e zemrës, diabet, traumatizmë dhe sëmundja autoimunet. Kokra të rushit mund t'i konsumoni dhe t'i shioni të freskta të ngrira në formën e lëngut ose në verë, por edhe pa e të pruar me to. Gjithashtu rushi ka përfitimet të mëdha. A ju sugjerojë që të përshjet gjatë gjistinës madhje dhe në vjeshtë për shkak të vlerave të larmishme që të të ofrujnë në organizmin tuaj. Pas ta dy këtë video dhe juftoj ati bënit lajk like, dhe t'a shpërndani dhe atë në profilin t'uaj në mënyrë që të informohen dhe, dhe miqë të Rrushja është një nga frutat më të pasur me antioksidant që do i ndihmojnë organizmin të funksionojnë në mënyrë normale edhe zorët të kryen punën e tyre falve të i vetë ti që të suese. Për më tepë rushi do të forcoj sistemi një mund dhe do të ndihmoj në parandalimin e tumoreve. Ky frut përmban shumë vitamina dhe kripra minerale, mbi të gjitha përmendin vitaminën A, B dhe E. Përfitimet e rrushin në organizm janë vërtet të larmishme. A i ka veti antioksiduese që ndihmojnë për të mbajtë në në kontrol nivelin e kolesterolit të dëmshë. Rrush përman fibra dhe acide vindyrore dhe cila ndihmojnë për të luftuar kaps të lëku. Në rastin e diares, janë do do bishme gjithet e rrushit të zjera në uj për një orë, këshillohet të pjen dy gota në di. Falë vetive antioksiduese, kjo frut parandalon rezikun e tumoreve si dhe pastron mëlqin. Sugjerohet për sëmundit të lëkurës. Rrushi përmban vitaminën B3, e cila ka një veti antibakteriare dhe antiflamatore në rastin akneve. Vitamina B2 gjithashtu është e nevojshme për të luftuar radikale të lira, të cilat janë përgjejtë për plakin qelizore. Rrushi përmban sa si të lartë të kaliumit dhe pak sot duke ndihmuar kështu për të ta që vuajnë nga hipertensioni ose së mundi dhe veshkave. Rrushi është shumë i dobishëm në rastin anemis dhe mungesës së mineraleve pasi a i përmban sa si të konsideruesh me të hekurit. Kokra dhe kuqet të rushit janë përplot në cellulos dhe pektin, një qe para qesin atës një arsu kryesore, përse rushit konsideruat si frut që ndihmon me tretjen, pas tronë trupin nga toksinat, eliminon ujnë e tepërt nga trupi dhe ka funksione diuretike. është ideal për mënyrën e të ushqyërjes në vjesht, pasive pronsit tonifikues natural për organizmin, dhe e fosfori dhe kalcimit është dobishme për metabolizimin e njëve dhe të kockave. Për të rekomandohet konsumi i regu i rushit, pasi mund të ndihmoj në forcimin e eshtrave. A rushi është një burim shumë i vlefshëm i fitokimikateve bioflavonoide, që ka në potencial antioksidues për ka cishtë mbrojnë në qelizat nga efektet të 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 radikaleve të lira. Theksimin gjyre së rushi në nënkupton për qëndrim më të fortë të bioflavonoideve polifenol që gjënë të rushi, por edhe të vera, infekcionet radikaleve të tjera edhe shumë benefite të tjera. Rushi kujqë përmban pigment antircianin nga grupi fenoleve bimore që funksionojnë në gjithashtu si kur likopend të domatet si dhe antioksidantit fuqisha. Të perime bimore japin ati edhe shumë benefite. Pasit atë gjënit këtë video dhe juftoj ati bënit like dhe të shpërndani dhe atë në profilin të uaj në mënyrë që dhe informohen dhe miqët e tu.